Kur dukshmëria nuk është pengesë për të lexuar kuptimin krejtësisht të kundërt me atë që u tha, kur edhe verifikueshmëria e letës së vërtetës nuk është pengesë për të gënjur verbalisht, a ka ndonjë mbrojtje kundër çmendurisë së presidentit Vučić në cilën jemi hedhur të gjithë së bashku? Kështu ka pyetur në një shkrim autorial gazetaria e njohur Vesena Malçit. Sipas saj, fakti që Vučić është bërë i rrezikshëm, jo shpikës, gjithmonë me të njëjtin argumentim dhe performancë, nuk e pengon qeverinë serbe të prodhojë kërcënime ndaj presidentit. Sa herë që ai e ka të vështirë situatën, si dhe të vulos tentativat për ta vrarë atë, pothuajse sipas të njëjtës matricë. Karikatura e lajmeve të fundit mbi planin për vrasjen e presidentit serb Aleksandar Vučić, i planifikuar të bëhet gjatë muajit shkurt, ose presidenti të mos udhëtoj askënd se do të helmohet, apo dhe lajmi legjendar që lajmëron Grushteti, treguan të gjitha se sa i nëmbledhson realisht qytetarët e saj kjo qeveri, ka theksuar Malishiç. Si pasaj ka një rregullsi për këtë prodhim të ethshëm të kërcënimeve për jetën e presidentit serb Aleksandar Vučić. Lajmet për komplotist, për vrasës, lëshojnë gjithmonë kur qeveria ka frikë nga pakënaqësit në rritjet qytetarëve. Pra kur është në frikë se dikush mund ta rrezojë atë. Duket se për presidentin humbja e pushtetit është e njëjta vlerë me humbjen e jetëve. Po pavarësisht nëse është një frikë obsesive e humbjes së pushtetit apo thjesht një teknologji vulgare e qeverisjes, metodat për të falsifikuar të vërtetën nuk janë as pak të sofistikuara, por brutalisht të vrazhda, ka shkruar gazetaria e njohur. Qeveria e Miloš Vučević po përdor postimet në Twitter si dhe në rrjetet sociale si municion për të goditur dhe shkaktuar frikë. Deri ku është kufiri që mbron të drejtën për të menduar dhe kritikuar nga reprezaljet brutale politike dhe mediatike, ndaj të cilave jemi të ekspozuar nën këtë lloj qeverisje, ka potencuar Vesna Malishiç. Ne më ka shpër mbyllim të ndërruar të rishikues, bashkë jemi sërish nesër.